kanë përshtynë që shumë nga qytetarët që kanë shit votën, e kanë shitur me idenë që këtu s'ka asnjë alternativë. Që ku nuk ka asnjë alternativë, ku unë do votoj midis dy ajdutëve, le të votoj ajdutin që më jep edhe 30.000 lekë. Dhe kjo llogari le të themi çik cinike është bërë. Unë mendoj që kur qytetarët kanë një alternativë vërtet si Lëvizja Bashk në fletën e votimit, atëherë edhe qytetari që ndoshta dje ka shitur votën do vihet mendime. Se fundi ai 30.000 lekë, me sa jetosh, dy ditë me atë? Pa të 3.000 lekë, ta kanë vjedhur 100 herë më shumë. Për sa është dhe vendi punës, e mund të mbas dhe vendin e punës. Është dhe vendi punës. Që është akoma dhe më rëndësishme se 30.000 lekë. Në këto ditë fushatën, në këto ditë mbledhje firma. Në ka qëlluar, flasim shpesh me punojës të administratës publike. Një pjesë për e tyre, kanë thënë, shiko, unë do doja shumë të firmosja, po kanë frikë për vendin e punës. Sepse më kërcënojnë. Një pjesë e diçka kanë bërë. Postier, mjek, infermier, mësues. Kanë thënë, unë do vit firmos. Unë jam mjek tek Maternitetit Tiranës, pa një ditë, para dy ditësh një, djalë i ri, pak a shumë mosha ime, po unë jam mjek, unë do firmos për ju, Shqipërisi duhet ndryshim. Pra, edhe punojnës të administratës, nuk janë të gjithë, dhe më dhenë, vjen një moment ku ti nuk e qahum, edhe e që të kërcënoj, nuk kam e fuqin të kërcënoj. E dyta, dhe ata që ndihën të kërcënuar, unë besoj do hakmerën ditë në votimit. Sepse ti nuk mund t'i poshtrosh në punë si të ndershëm edhe korrekt administratës. Imagino, edukatorët e kopshit, çerdheve, mësuese, detyrohen t'japin like dhe share Erion Velia dhe Edi Ramës. Po ky është një poshtërim i përditshëm. Fundja ato zonja zotërie kështu me radhë. Ndoshta përpara kësaj mund të ketë qenë dhe simpatizant të partisë në pushtet. Fundja njeriu secili ka mendimin e vet. Po besoj duke ndier këtë presion, këtë detyrim, e shohin veten të nëpërkëmbur dhe të poshtëruar. Pra ti imagjino je një meso burr, meso grua, vaj djalë i ri punon në administratë. Ke ndërgjegjen tënde, ke idetë tua për politikën. Po kur vjen drejtori të thotë, puna e parë që ti duhet bësh është jo të kurosh pacientin, jo të japësh mësime kështu me radhë, por të japësh like edhe share në Facebook Edi Ramës dhe Erion Velia, dhe këtë do e bësh për ditë 5 herë, nuk do postosh më fotot e kalamajve, nuk do postosh më fotot tuaj shoqëri, nuk do postosh më përndeshjet e Champions League-s, pra në Facebook, po Facebook-un tonë do ta bësh një mur propagande të partisë së pushtetit. Kjo i revolton besoj unë. Dhe unë besoj që punojës të administratës do hakmerren ditën e votimit, dhe do hakmerren duke votuar parti si puna e Lëvizjes Bashkë. Pra parti anti këtij sistemi që nuk propozon thjesht ndryshimin e keqbërësve në poste, po ndryshimin e mënyrës qeverisjes.